Ej, pushoni pak tani se do ashtu regjistrojmë. Tani do të kemi koncertë, kemi gjëra. Po mbarojmë koncertin, ç'koncert ke? Se ke parti ç'është bërë, është bërë nomi, se kam tekstin këtu në cica. Do bëjmë para për gatitje për vajtën e Eurovisionit me çupë. Mirë, po pushoni pak, po bëni pak më vonë. Tani po pishim. Tani po bëhet nomi, bre. Hajde, hajde. Tani po bëhet nomi neve. Ne. Hajde. Ne tani po bëjmë. Prëjë, është prëjë. Korrupsioni na shionte, se cili pjesën fitonte. Fitoja unë, fitoje ti, askur si jep të logari. Neve se qna zuri haku, u tërbu tërbu asfaku. Na zjen koka ti dhe natë, si justifikojnë paratë. O nazu, nazu i haku, u tërbu, tërbu aspaku. Nazjen koka dit e natë, si justifikojnë paratë. Tërë, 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 tërë. Na se të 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 shina. Po, po. Kërë, kërë, kërë.